Edhe ndalet në mënyrë të palejuar. Çfarë asistimi fantastik i Dardan Berishës, cili më pas vetë e vjedh topin, vetë ik në kundërsulm. Trajneri Beqir Akiqi do ta inkuadron në lojë Kapitin, i cili pati një lojë të mirë kundër Sllovakisë dhe pikët e para ja bën Sef. I bën blok atje Dustin Thomas me presion ndaj Shëndrit Lapit. Williams, Cecil Williams, i vetmuar, s'ka kujt m'ja. E mangësi, shkakton shumë shpejt personale. Williams kërkon atje blok Edwardsit dhe e shfrytëzon për mrekulli. Mala atje sa bukurik, por Williams nuk e sheh, depërton atje. Sekunda, sa Mala. Williams do tenton për tresher. E pengon Llapi, Drilonin, kundërsulmi shpejt atje. Williams nga koshi në kosh. Edwards po vazhdon me lojën fenomenale të tij, sikurse edhe kundër Trepçës, por mrekulli. Edhe Shoshaj tashmë është në lojë tek Pejanët. Williams, i cili Për Williamsin, Bamford është pranë tij, Williams depërton deri në fund, realizon dhe rezultat. Depërton deri në fund, dhe ky është kërcimi i 8 në sulm i Pejës. Ema. Dhe Berishën. Williams do tenton me njëherë qysh në start për një tre. I cili pas pick and rollit lufton atje me Sabeckisin, por Hajdari sa bukur aty asiston për Williams. Së parë, Dekuan Bresi vendos për 3 pikë, nuk realizon, po dominim absolut në kërcime i Pejanve. 20 e Aksionit 44-43. Berisha e gjen mirë Cecil. Zakonshme zonale, shikoni se si lëvizin atje lojtarët e Golden Eagle Yllit mi. Gjulësit në këtë depërtim. E në anën tjetër, William. Minuta e 33 sekonda deri në fund të duelit. Vendimtar çerek final. Kush do t'i bashkohet Trepçës, Golden Eagle Ylli apo Peja? Williams tenton dhe realizon për gjatë. E realizuar. Williams. Williams deri në fund arriti të qëllon, e fiton duelin me Drilon Ajrizin. E jo kësaj radhe, Williams më i larti në kërcim. Cecil Williams, para tij Sabeckis, i cili është me 4 personale, arrin të e shfrytëzon. Kërkohet Dardan Berisha. Williams do tenton për treshe edhe një herë, edhe një herë realizon Williams, përgjigjet Peja. Shkon ai top disi deri tek Cesar Edwards, gjen Williamsin, i cili realizon këtë në këto 12 minutat e para të kësaj përballje. Cecil Williams pranë tij e ka Arion Kastratin. Vazhdon Williams, arrin të liro. Williams të gjuan për 3 me ndihmën e tek Williams. 6 sekunda deri në fund të sulmit Williams. Mbrojtje mirë, por nuk ka problem. Arrin të e shfrytëzojë. Lufton kundër sulmi shpejt Bracey, 3 me 3, Cecil Williams e ngulit atje në më. Shohim a do të ketë përgjigje ekipi Pejan. Vjen depërtimi i sekondat e fundit. Super ndeshje të nderuar shikues, nuk shkon treshja e Fatlin Shushajt, është aty Cecil Bracey. Williams tenton për 3 pikë. Williams. Williams tërhiqet, Ana zhuan për 3 pikë realiz. Mala edhe një herë tek Williams. Williams arrin shkon deri në tjetër, nuk arrin të qëllon mbyllje e mirë e Jonesit, por nuk kuptohen. Williams. Bracey, Williams. Williams provon nga gjysmë distanca. Kthehet topi në duart e Dardan Berishës edhe njëherë. Williams. E gjetur korridorin e depërtimit të rajt. Williams. Gjuan për treshe. Realizon Williams.